Kryeministri Edi Rama ka kërkuar gatishmëritë të plot nga të gjithë krerët e bashkive për të gjithë muajin ngushtë. Aty ku pushteti vendor reagon në mënyrë proaktive dhe nuk bën thjesht ngritjen e telefonit dhe lajmërimin që ai shikoi se këtu ka ardhur një zjarr, çoni helikopterin, aty kemi shumë më pak dëme dhe një reagim shumë të shpejtë. Në të gjithë botën, edhe në vendet më të zhvilluara dhe më sofistikuara, fillon nga niveli i ulët vendor dhe fillon pikërisht nga ata punojësit e emergjencave apo vullnetarët që merren me emergjencat që shkojnë atje dhe fillojnë punën. Gushti do të jetë shumë sfidues. Dhe duam që jo disa, po të gjithë të jenë të angazhuar. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi tha se këtë vit janë menaxhuar 397 zjarre deri tani nga emergjenca civile dhe për fat të mirë nuk ka pasur viktima, ndërsa janë angazhuar 6977 forca ushtrie.